Projekti për lidhjen e portit detar të Vlorës me rrugën transballkanike është futur në një fazë të rëndësishme të punimeve. Në zonën e ish-parkut të Tregtis ka përfunduar ndërtimi plot i rreth rrotullimit, një projekt ky i cili synon lehtësimin e qarkullimit rrugor në qytet, ndërkohë faza tashme e punimeve është përqendruar në rehabilitimin e plot të segmentit rrugor. Rreth rrotullimit tek ish-parku i Tregtis që lidh rrugën transballkanike me portin detar të Vlorës po bëhet gati për asfaltim. Firma e cila po realizon këtë projekt ka nisur gryerjen e asfaltit, teksa pritet të vijojë në ditët në vijim edhe hedhja e shtresave asfaltike për të vënë më pas në dispozicion të plot të qarkullimit rrugor. Gjithashtu në zonë ka përfunduar në total dhe asfaltimi 2 korsive që çojnë në drejtim të portit detar të Vlorës. Janë krijuar gjithashtu vendkalimet e këmbësorëve si pjesë e punës është bërë mundur dhe përcaktimi i pjesëve të gjelbëruara. Në zonën përreth janë mbjellë dhe pemë të reja. Pas përfundimit të asfaltimit të segmentit në rreth rrotullim, por dhe në hyrje të tij pritet që puna të përqendrohet në vendosjen e ndriçimit rrugor. Siç mësohet, deri më tani janë realizuar 60% e punimeve të projektit, ndërsa projekti ka kapërcyer rrafate të cilat kanë qenë të përcaktuara në fillim të tij.